Shërbimi sekret thot se mundësia që pati një person i vetëm i armatosur që të qëlloj 8 herë drejtisht presidentit Donald Trump gjatë aktivitetit elektoral në Pensilvani. Ishte pjesërisht rezultati dështimeve të shumta nga agjentët që u ishte ngarkuar detyra e mbrojtjes së ish presidentit. Raporti për hetimin e brendshëm të kësaj agjencie për atentatin ndaj ish presidentit, tashmë dhe kandidat republikan për president, identifikoi probleme me komunikimin dhe koordinimin përpara tubimit të 13 korrikut në qytetin Butler, si dhe mbështetjen e tepruar tek agjencitë partnere të zbatimit të ligjit në nivel shtetëror dhe lokal. Nuk mund të heqim dorë nga përgjegjësitë apo t'ua kalojmë ato të tjerëve, u tha gazetarëve të premte në Washington drejtori në detyrë i shërbimit sekret, Ronald Rowe. Shërbimi sekret nuk dha udhëzime të qarta apo orientime partnerëve tan lokal të zbatimit të ligjit, tha ai. Megjithëse disa anëtarë të ekipit para Rowe ishin shumë të përpikt, pati pakujdesi nga të tjerë që solli thyerjen e protokolleve të sigurisë. Tentativa për vrasje tronditi Shtetet e Bashkuara dhe bëri që drejtoria e të hershme e shërbimit sekret të jepte dorëheqjen. Sipas zyrtarëve të zbatimit të ligjit, atentati u bë nga 20-vjeçari Thomas Matthew Crooks, i cili veproi vetëm dhe që e konsideroi në mënyrë të papritur ish presidentin si një objektiv të mundshëm. Pavarësisht pranisë të truprojave që mbronin ish presidentin Trump, ekipeve pararoj të dislokuara dhe njësive lokale të zbatimit të ligjit, i dyshuari arriti të ngjitej në një ndërtesë me pamje nga tubimi dhe të pozicionohej me një pushk të llojit AR përpara se të zbulohej. Të shtënat plagosën Donald Trump dhe dy pjesëmarrës në tubim, si dhe vran një të tretë. Raporti i shërbimit sekret i publikuar të premten fokusohet në atë që agjencia e përshkruan si një mangësi komunikimi në tubim, duke fajsuar agentët se dështuan të merrnin masat që vendi dhe zonat përreth përfshirë çatinë e ndërtesës në afërsi, të ishin të siguruara sikurse duhet, raporton Zëri i Amerikës. Rowe tha se ndërkohë që pati diskutime me organet e zbatimit të ligjit në veçanti në lidhje me ndërtesën në fjalë, nuk pati biseda të mëvonshme për të siguruar që ekzistonte mbrojtja e duhur. Duhet të ishim më të drejtë për drejtë, tha ai. U supozua se ishin marrë masat për atë godinë, por qartësisht nuk pati ndjekje në vazhdimësi për të siguruar për këtë gjë. Problemet të tjera përfshinin dështimin e shërbimit sekret për të siguruar që agjencitë lokale të zbatimit të ligjit të dinin se si të komunikonin me agentët në terren. Përpasoj, truprojat e Trump nuk u informuan për kërkimet që po bëheshin për një person të dyshimt. Po të kishin që në dini, ata mund të kishin marrë një vendim për zhvendosjen e ish presidentit në një vend më të sigurt. Rowe u tha gazetarve se personeli i shërbimit sekret që ka përgjegjësin për mangësinë në fjalë do të mbahet përgjegjës, por ai mohoi njoftimet se disave ju kërkua të jepni dorëheqjen. Kjo agjenci zbaton disa nga ndëshkimet më të fuqishme në tërësinë e qeverisë federale dhe këto dënime do të administrohen sipas procesit ton disiplinor, tha ai. Publikimi i raportit të shërbimit sekret vjen më pak se një javë pas asaj që zyrtarët e kanë përshkruar si një atentat të dytë të mundshëm ndaj ish presidentit Trump. Oficerët e zyrës së sherifit në Florida arrestuan 58-vjeçarin Ryan Wesley Roth, duke e ndaluar atë në një autostradë kryesore të dielën rreth një orë pasi ai u largua nga klubi ndërkombëtar i golfit Trump në West Palm Beach. Zyrtarët thanë se të dhënat e mbledhura nga celulari i Roth treguan se ai qëndroi në prit për 12 orë, duke u fshehur në shkurret përgjatë gardhit rrethues nëpërmjet pistës nr. 5 dhe 7 të fushës së golfit me një pushkë të llojit SKS. I dyshuari u largua pa arritur të qëlloj asnjëherë pasi një antar i ekipit pararoj të shërbimit sekret vuri re pushkën e tij që dilte nga shkurret dhe qëlloj drejti disa herë. Reagimi i agentit është saktësisht ajo për të cilën jemi stërvitur dhe pikërisht ajo që duam të bëj personeli ynë, tha Rowe të premten. Ai identifikoi rrezikun, një individ me armë të gjatë, mori vendime të shpejta dhe ndërmori një veprim të shpejt për të shmangur rrezikun. Rowe tha gjithashtu se që nga atentati 13 korrikut ndaj ish presidentit Trump, shërbimi sekret ka siguruar atij dhe kandidatës demokrate për presidente nën presidentes Kamala Harris të njëjti nivel mbrojtjeje si presidentit Joe Biden. Ai tha gjithashtu se që kur Trump u largua nga detyra, ekipet e tij të sigurisë kanë qenë më të përforcuar se për ish presidentët e mëparshëm,
Por ushtruesi detyrës së drejtorit të shërbimit sekret, tha se nivelet e rritura të sigurisë po vinë me një kosto, duke u kërkuar lishtëvënësve amerikan më shumë fonde dhe personel. Kemi burime të kufizuara, u tha Roe i gazetarve, harxojmë shumë mjete dhe burime. Tashmë po i përdorim këto burime në maksimum, tha ai.